Ka një veprim të lodhshëm qeverisë Kosovës, në fakt në reagimin e përkras ndërmarsve, si në këtë ras, këti ndërmarsi cili prodhon nga Malisheva deri në Zvicër me prodhimet tona, mbahen 26-7 familje, është pikrisht ajo cilën po mundohen ta potencoj në çdo rast. Qeveria e Republikës Kosovës në kohën e pandemisë dashë shumë a shpejt veproj, mos banohet për këtu 6 muaj, mos jetë kaq e lot në reagim, për faktin se ndërmarsit si kjo zdruktari për kaq si mobileri, ka nevoj për përgjaje direkte nga anë e shtetit. Po shpresojmë se do të kemi një reflektim të kryeministrit, Danis Fundmi, që të ullet bashkarisht me udat ekonomike dhe me ne si opozit, që t'i ndimohet drejt për drejt i dërmarzve, që t'ju letësot këtyre jeta e prodhimtaris, e zhvillimit, po edhe pagesa për këto familje cilat i mbajnë këta, për arsye se në momentin kur kemi dërmarz sukseshëm, kemi veprimtari prodhuese që nuk dalet si në këtë rasin këtë që u gëzim i madhë, edhe për mu si një nga në kryetarët e partive politike, pavarësisht se jam opozit, do të thotë po punohet, iniciativa private bizneset po mundohen, atëherë qeveria duhet t'i ndihmoj. Lehtësira fiskale, kam propozuar edhe amnesti fiskale, për arsye se bizneset nuk kanë me pas mundësi me i pagu borxhet që cilat i kanë tarktuar deri më tani. Ty lehtësohet atyre, po ashtu pagesat në bankë, qeveria duhet merë drejt për drejti, dërrujë dhe ti merë normat e interesit i pagu i vetë, për fakti se nuk kjo falas, kjo është një riciklim i një fuqizimit dërmarzve, një mundësie mati për me produktyre dhe me ja paga të ke funit se mas shumë të që kanë interesanë, njerëzit të kenë mundësi që të pjetojnë në këtë situatë ekonomike, e cila është beshtit, vërtet e beshtir, e vëtë për Kosovën, por në botën globale. Unë jam shumë i luktur që po prodhoni, jam ndihem shumë krenar që një bashkëpërtetar i imi, si pronar i kësaj mobileria, arrit të prodhon, divan 26 familje, edhe të eksporton për Zvicër, është ajo andra ime si e shoh ekonominë e Kosovës, të përqyeshme, zhvillum, produse, eksportuse, po jo me lip, jo sociale. Jam kundër politikave cilat e i parazitojnë njerëzve, jam për ndimesa sociale të familjeve që ka nevoj, atyre cilat vërtet janë gjendje transociale, po asës i parazitizm social. Pa e pozicionimi i partizëm gradiket Kosovës është pozicionimi i vullnetit qytetarve, është brumi cilë vjen nga ushtria qytetare e Kosovës, Kosova shteti pavarër, soveran, drejt, bashkimit e Evropian, s'kem qka me kompleksu në konceptin e balavacimit me Serbi. Serbia është një vend i cili po të nëton me marë pe i neve. Na jemi një vend që do të mu fuqizu ekonomikisht edhe mi mbrojt frytet cilat i keme arritur me gjak dhe sakrifica. Dhe kjo është qëndrimi jonë. Qëndrimi i cili boron nga luta është i qëndrimtarët të Kosovës që boron në është fakt e kurorzume me 17 shkur 2008 edhe është kushtetuta e Republikës Kosovës. Pa i nuk bat kja meti edhe me pas zhjede të para koshme kur kemi një qeverin të lotë edhe mos e reagumse. Do të thotë, por gjithmon, do të mendojmë interesin e këtyre ndërmarzve që ekonomia të fuqizot edhe mos shkojmë në përkesim situatës ekonomike. Kjo është, zhjedet janë opciona që me tepër kur qeveria mundet mos me reflektu, edhe mundet si ka numrat. Kjo është qështë, onës janë vetëvendosje me reklamu që do të të rëzimin e qeveris. Për momentin si ne kemi arritë si opozit të i pëjnë 60 deputet të të arsujnë qeverin. Këta e vendosin vetë qytetarët e komunës Malisheves, e vendos Partia Demokratike e Kosovës, nga Partia Demokratike e Kosovës kandidatin, dhe do tjetë aji cili do të fiton në komunën e Malisheves. Ky është vend i ushtrisë shtimtare të Kosovës, ky është vend i krenarisë shpjerimit kombëtar, ky është vend i ekonomisë i njerëzve punëtorë që prodhojnë, edhe ky është koncepti im cilën do të garojmë zgjedhjet e ardhshme me fitu për Malisheven. Jo me fitu Malisheven, por për Malisheven kundër kërkujt, por është kua edhe momenti vendimtar që Teresa e cila është natyrale, është një shtimtarë të Kosovës, Malisheva tjetë e udhëhiqur nga Partia Demokratike e Kosovës. Shumë shpejt do të kemi edhe kandidatin, si kurse në gjithë Kosovën, shpallëja kandidatëve do tjetë shumë herët. Kini marrë takimet?
Po po jemi të majtë edhe sot, kemi pa, do të kemi takime në fshatin Leçan, në një bastion të ushtrisë nëmëtarë të Kosovës, bastion Partisë Demokratike të Kosovës, do t'i takoj gjitha lokalitetet ku do që janë të përqoj mesajin e Partisë Demokratike të Kosovës për ndryshime, reforma edhe për fitore. Edhe ma, s'ka më majtë, shko, po rezikojmë ka pak për pandemi, po do të më shku. Deci mi se vine mult mai sunt să dure. Haide. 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 Haide.